fat për Kosovën, por nuk duhet të harrojmë një fat kur më së përmend Laku. Edhe shtetet aleate i kanë disa interesa të veta, dhe është fat që ne momentalisht jemi në sferën e interesit të tyre. Edhe si aleat, dhe si aleat natyrisht që edhe duhet të funksionojmë si të tillë. Edhe ne nuk mund të presim që të gjitha punët tona të na i përfundojnë aleatët. Edhe aleatët kërkojnë diçka nga ne, dhe ajo është edhe korrekcia. Duhet ta kemi parasysh kur fola për interesat, për shembull që edhe ato shtetet ndoshta synojnë, edhe ato të udhëheqin ndonjë organizatë apo të futen në ndonjë organizatë ku mund të i stopoj një shtet jo mek i Kosovës. Dhe për këtë arsye bëhen ato fare kompromise. Tashti, kur flasim për Serbinë, me qenë se tani më është dalë edhe publikisht, dhe që po thuhet që është shkelje e marveshjes, mund Serbia të thirret edhe në atë që askon në marveshje nuk shkruan që Serbia nuk ka drejt të loboj, dhe ajo mund të thirret në emër të lobimit. Këtë po e them duke pasur parasysh që deri më tani, aja mund të thirrë dhe më të lobimit, po aja mund të shkaktoj probleme më të tjeshme dhe mund të vërtetoj pozicionin e Kosovës, cilë ne ka akuzues në raport, jo vetëm me zonjën Brnabić, po në raport me gjithë pozicionin e Serbisë që e ka blokues. Jemi në një variant shkurtër, Çolak, e kam të fundit për ty, për arsye se do t'i kemi edhe përfaqësuesit politik të gjithë deputetët e grupeve antare të cilat do t'i shpalosim. Çështja e fundit është si e ke parë shfaqjen e deputetëve të Kuvendit të Kosovës, përfaqësuesve të delegacionit të cilët jo vetëm kësaj radhe, por në asnjë variant tjetër edhe në paraqitjet e